Me motrën Luizi doli që e ka personin më të veçantë në këtë tokë, por me kunatin e ti si e ka marrëdhëniet. Pasi ka dalë dhe është takuar në Amerikë, jetë mirë Sala e miku i ti dhe një nga mbështetësit më të mëdhenj të Luizit tregon se kunati i ti. Me Luizin, kanë marrëdhënie shumë të mirë dhe kanë lënë pas çfarëdo lloj gjëje që kanë ndodhur. Por disa fjalë sigurisht që kanë qarkulluar në rrjetet sociale duke treguar se Luizi nuk ka marrëdhënie fort të mira me motrën dhe kunatin, kjo për shkakun e vetëm sepse ai ka dashur të përfitojë në kurrizë Luizelit. Por gjithë këto hipotezat bien poshtë për faktin e vetëm se ai ka dashur të tregojë edhe një herë tjetër se sigurisht të gjithë ata që duan të kenë mik Luizin duhet të jenë më të afërt me të. Një mik i mirë është një thelësar, ka thënë Sokoli, për jetë mirë dhe respekt për gjithë jetën. Kënaqësia është e imja është ajo që të takoj gjë gjithë kohës, ndërkohë, dim të themi tashmë se ajo çfarë shohim është se kunati i Luizit është një njeri i nderuar dhe i respektuar nga të gjithë njerëzit.